Ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani në kuadër të vizitës së parë të punës në mbretërinë Hashemite të Jordanisë ka takuar zëvendës kryeministrin dhe ministren e punëve të jashtme dhe emigracionit Ajman Safadi. Në fokus të bisedimeve ishin tema që kanë të bëjnë me marrëdhëniet mes Maqedonisë dhe Jordanisë në planin bilateral dhe multilateral. Gjatë takimit u nënshkrua protokolli i bashkëpunimit ndërmjet dy ministrive të punëve të jashtme, i cili lehtëson dhe inkurajon bashkëpunimin dhe komunikimin e drejtpërdrejt në fusha politike, ekonomike, shkencore, kulturore dhe të tjera me interes. Vizita e sotme është konfirmimi angazhimeve të ndërsjella për intensifikimin e marrëdhënieve, veçanërisht në fushën e ekonomisë, marrëdhënieve të biznesit dhe lidhjeve kulturore. Sinqerisht, pres që niveli i shkëlqyer i bashkëpunimit të intensifikohet me dinamik të shtuar, sepse ndajmë të njëjtin angazhim për paqen dhe stabilitetin, si në rajon, ashtu edhe në mbar botën. Në takim u bisedua edhe për interesimin e Maqedonisë së Veriut për t'u antarësuar në Unionin për Mesveun, ku Osmani shprehu mirënjohjen e tij për mbështetjen e qartë të Jordanisë për realizimin e këtij qëllimi. Antarësimi i ardhshëm i Maqedonisë në Union për Mesveun do të siguroj rrjetizim dhe integrim më të gusht në strukturat europiane që punojnë me rajonin e Mesveut dhe ndërveprim më të mirë me fëqinsin jugore të bashkimit europian. Osmani tha se do të vazhdoj bashkëpunimi për të forcuar rajonin e Mesveut dhe për të krijuar mundësi për projekte të reja në drejtim të krijimit të një rajoni më të fortë.